Kryeministri Edi Rama vijon të shpërblemi i shtetit duke i bërë të gjithë investitor strategjik. Listës i është bashkuar edhe Duka Gjin Lipa, babai i këngëtares së njohur Dua Lipa, i cili është pallur investitor strategjik në Lushnjë. Sipas të dhënave zyrtare, ai po ndërton, në zonën e Fierit dhe Lushnjës parkun fotovoltaik me kapacitet prodhimi 100 megawatt për orë. Me çmimin 1 euro metri, investimi e tejkalon vlerën e pronës, kështu që siç e njeh ligji, ai bëhet automatikisht dhe pronar i tokës. Pra me sa duket ardhja e shpesh të Dua Lipës së bashku me baban e saj në Shqipëri dhe takimet me kryeministrin Edi Rama dhe kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj, duket se kishin një qëllim të fshehtë, të kamufluar për te asaj që shitej në media si promovimi bukurive natyrore të bregdetit shqiptar. Më 7 qershor 2022 babai biznesmeni Lipës ka hapur së bashku me administratorin e Sunny Hill Hysen Rukën nga Kuksi me aksionet barabarta, një kompani të cilën e ka regjistruar në Tiranë. Kompania DH Solar Park SHPK ka si objekt ndërtimin e paneleve diellore dhe shitjen e energjisë. Kapitali i kompanisë është 100.000 lek dhe vjen pikërisht në momentin kur ministrja Belinda Balluku njoftoi mbështetjen për bizneset që do të prodhojnë dhe shesin energji nëpërmjet paneleve diellore. Dhe siç është bërë udhës tashmë që të shpallësh investitor strategjik në Shqipëri, duhet të plotësosh vetëm një kriter, të jesh mik ose i afër me kryeministrit Rama. Kjo vjetër e qartë pasi i gjithë klani i kryeministrit po shpërblet çdo ditë me këtë status, duke nisur nga Gazmend Paja, te burri Olta Gjaçkë Sartangaçi e deri te Gjergj Luca e Pullum Gjoka. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.